Mirëmbrëma të ndëruar shikues, jeni me emisionin qendror informativ Fakte Plus të televizionit Liria. U bë me shtëpi të re familja Hava Bletës nga fshati Glanici i komunës së Lipianit. Shoqata humanitare Feniks bëri me dije se ndërtimi i shtëpisë për këtë familje u mundësua nga fonde të grumbulluara nga bashkat vetar, të cilët jetojnë në Gjermani. Familja e Hava Bletës nga fshati Glanici i komunës së Lipianit sot hyri në shtëpi të re, e cila ju ndërtua nga fonde të një numri të konsiderueshëm të bashkëdhëtarëve që jetojnë në Gjermani. Teksa tregon se më parë jetojnë në gjendje të vështirë sociale, përfituesja e shtëpisë, Hava Bleta, falëndroi gjithë ata zemërgjerë që e bën me kulm mbi kokë. Faleminderit, jam kon kaq boll. Faleminderit, or fadilim ka po. Edhe ja ka nisë veqë s'ka kojtë me shuqën ka ordhë, edhe i ndollë. Edhe mes i ndollë, jënë këthi apetë, më ka prun haqë, ka prun jargonë, qibe, tanat me haqë, me kredë, me thmive, te thmive i loqët, edhe këtit modhët i loqët, mja ka prun. Falemderi shumë pe tina, edhe pe kredëve, kush ka morë pjesë. Veq i falemderaj kredë. Tash edhe ma gëzushëm jam, që ka bu ma të tja s'ko kushkan. E njërin nga donatorët që inicojnë mbështetjen për këtë familje bashkëdhëtari Avdyl Topalli i Glanicës e Lipianit, thotë se më të parë kushtet e jetesës së kësaj familjeje janë mobilizuar për t'i dalë në ndihmë për strehim. Kjo familje kanë shumë katastrofë, mjerim kanë për familje. Kur e kanë posë edhe këtë familje nuk kanë posë mundësi, se me posë mundësi 24 orë janë kanë të moja për këtë familje. Po, këmë shku në Gjermani edhe këmë kojë djerti me shok, me qasi, edhe këmë tregu se që shorosi kësoj familje për këta femin që shjetojnë dhe kredë me bëtësin fader. Kryesoria o bëtësin fader, unë nuk jam kur kushi, bëtësin fader e ka bo këtë gjendje, ka organizu, këna më lidhë pare edhe me bëtësin Milajem Feniksin edhe sot e këna këzu këtë familje. I shola zoti edhe 100 tjera i këzanë. E drejtues të shoqatës humanitare Feniks, që quan përpara procesin e grumbullimit të tollave që kësaj familje t'i ndërtohet shtëpia, i falenderojnë gjithë donatorët për kontributin. Kemi familjet që kanë participuar nga Gjermania fadili me shokët e vetë, dhe nuk është e shtëpia e parë që janë të participuar, por kemi edhe në shtëpinë Kaçanik Nivoj, ajo është shtëpia 200 dhe ne nuk kemi shkatë të formi shumë, po vetë populli po flet, i cili me vërtetë jam pe një kontribut shumë të madh për këto kategori që janë gjendje shumë të vështirë, sikur që po ata vetë këtë shtëpinë e vjetër që ishte dhe unë posaçërisht të gjithë ata donatorë nga diaspora i përshëndes shumë dhe i respektoj shumë. Familjet e tyre inshallah kanë lumturi gjithë në jetë. Kjo është shtëpia e dytë për këtë vit që shoqata humanitare Feniks ndërtoi bashkë me Vullnet Mirët. Rizgjedhja e Nebih Mehmetit në krye të organizatës së pensionistëve në Ferizaj në kuvendin zgjedhor të pensionistëve të mbajtur ditë më parë, po konsiderohet e jashtëligjshme nga një pjesë e pensionistëve. Ata thonë se kundërshtimet e tyre nuk do të mbesin vetëm verbale, pasi që kanë bërë edhe një peticion me cilin thonë se do të shkojnë deri në instancat më të larta të vendit. Edhe pas përfundimit të kuvendit zgjedhor të pensionistëve dhe invalidëve të punës në Ferizaj që u mbajt ditë më parë, një pjesë e pensionistëve po shprehin kundërshtimet e tyre rreth punimeve të këtij kuvendi. Këshilli i formuar nga 7 anëtar po kundërshton fuqishëm zgjedhjen e kryesisë së re, duke e quajtur atë edhe të jashtëligjshme. Kemi dëgjuar rastësisht që i përmbahet një kuvend i shoqatës së pensionistëve të Ferizajit. Kështu që na për çdo ditë bëjmë komunikimin se me të vërtetë kemi një jetë të vështirë dhe të keqe dhe pa pastër dhe që më thonë një pa ndërgjeshmërie kësaj uhetësie që nuk ka pas interesim për me rregullu diçka në të mirën tonë. Kështu që kena marrë pjesë pa ftesën e kryetarit të shoqatës. Imi ka një numër, begi, mirë që nuk imi organizuar, imi shumë vetë kështu një spontan e kemi marrë pjesë. Me të regu për kënësi tona, mi pa aja që shë rrjeve, aja kovend, me pëlqimin e strukturave komunale, qeverisë komunale, edhe kërkesës tonë, aja më ledhe është shtrinë për një kovend që dhe të matë në tamën. Mi pa ne me dalë jashme e strukturave komunale, edhe ne ata zotërit e kanë matë një më ledhe e kështu jo legjitimi për ne, është aja.
duke pazur për thetë në bajtjen e kuvend me 11.4.2017, jo demokratike dhe jo transparente, mbi të gjitha me një aragonës të papar dhe kërcënuese, nga esh udhëhesia e kësaj shoqate në praninë e medjeve përfaqësuese nga qendra, si dhe drejtoritë komunale, drejtori komunal për shëndetësi dhe mirëqenie sociale, zoti Burim Karameta, i cili duke parë rjedhën e këtij kuvendi, kësaj seance, me të drejtë vendosi të ndërpret këtë seancë. Mirë po, zotnit, deshtën me zgjedhë vetë vetën, vetë kanë votu vetë vetën, vetë kanë zgjedhë vetë vetën, edhe vazhduan mbledhjen. Përveç kundërshtimeve verbale, ata than se nuk do ta lënë me kaq. Shtuan se ditëve në vazhdim, shqetësimet e tyre do t'i paraqesin edhe në institucionet më të larta të vendit. E në kundërshtim të këtyre zgjedhjeve, kishin bërë edhe një peticion të nënshkruar nga mbi 20 pensionistë. Edhe na, si këshill, e kena saktuar me 29-ën, do të mbahet pikërisht këtë lokacion, do të mbahet një mbledhje, do t'i shpërndajmë në për gjitha zyret e vendit, në për bashkësi lokale, edhe këto shka ka dikun 4 njësi, asaj ka 4 vetë qyteti, do t'i bojmë pëtimi, do t'a mbojmë edhe na e këna shpallë jo legjitime këtë kuvendi cili ka qenë me 11.4 të ti viti. Këto jam këna asit, do t'a qojmë edhe në qender pikri shketëris, qendrës për punës, jo e sigurisht edhe ministrisë, ato do t'i njëfton këtë. Kemi edhe në shkrimet këtu, kemi bini 20 vetë që kanë në shku që kanë cilur këtu janë, i kemi në shkrimet këtu. Edhe është për kraje, me si vi mundi me mora dhe intervista për e zotë një YouTube. Edhe për kraja është, pej strukturë komunale, do të kërkoj për krajën thash, edhe pej kryesisë qendrore, edhe do të punojmë një bashkë kështu, që mëna 10 ditë ose 15 ditë do të ashpallim në zgjedhjet, kush zgjedhet nga ta u heqë një 13 mirë. Ata shprehën edhe dyshimet e tyre se financat e kësaj organizate nuk janë përdorur në mënyrën e duhur nga udhëheqësia aktuale. Unë për ju të regoj personalisht për veti, jam që 2 vite, rrëjethën e kam qëtu shokti kam, kam marrë këtu gati për është do dit, asë njëherë ajo udhëheqësi e deri tashme nuk ka hinë qëtu në gjendjen, me po edhe me pyëtëm këta pensionista, qysh fjeni, qysh pukaloni, ahma jo është në gjendje mirë, aso është gjendje mirë, s'ka ndonë raport finansav, s'ka ndonë logari kërkujna, nuk e ka ndërment me dhona ato sene, aja mleje dhe qysh... Në mund në kesh të e vazhdu, unë e kësha propozuën këtu më boni nga jetimet polisora, po nga jetimet e tjerë, krimeve ekonomike, bile që ato finonse me qëtit bëjë qitë të pak disha. Kemi përvecë sen, ku na dje pak i bëjë informatat të komuna i morëm, ka kushtu 1.200-300 euro, 500 euro, këto në është në mundim i verifiku, në ti ndëgjojnë edhe këto, sigur që ka dhe rrë dhe dhenë edhe për dashtë ndaj e ti matë gjonë për asë. Në krye të organizatës së pensionistëve dhe invalidëve të punës në Ferizaj, në kuvendin zgjedhor të pensionistëve të mbajtur më 11 prill të këtij viti, ishte rizgjedhur Nebih Mehmeti. Lëvizja vetëvendosje në Ferizaj u shpreh shqetësuar se dje fermerët e kësaj komune përfituan nga pushteti lokal herbicide në vlerë hiq më shumë se 10.5 euro për hektar. Sipas zyrtarëve të këtij subjekti politik opozitar, kjo nuk mund të quhet një ndimes për kultivuesit e grurit. Lëvizja vetëvendosje në Ferizaj konsideron se dje kultivuesit e grurit përfituan nga komuna Ferizaj të herbicide në vlerë hiq më shumë se 10.5 euro për hektar. Fazli Shavani nga lëvizja vetëvendosje thot se ky ishte një maltretim për fermerët dhe jo një ndihmes. Grumbullimi i 452 fermerëve në një vend për t'u ndarë herbicide me vlerë rreth 19.000 euro e për të subvencionuar ata për 18.000 hektarë grur, të sjellë në mendje poemën e mjerimit. Përsa për të treguar dhe argumentuar se si drejtoria e bujqësisë luan me fermerët Ferizajës, vlen të cekët se vlera mesatare e çdo fermeri i grumbulluar aty ka qenë rreth 42 euro për fermer
ose nëse e kthejmë në hektar grur, nga 10.5 euro për çdo hektar. Çuditërisht, këtu skena mjerimi dhe këtu shuma qesharoke, pa fije turpi, nxirrën para mediave, e madje sipas logjikës e ignorantëve dhe të ndohet të përfitohet politikisht nga to. Vajtimi me lotë krokodil i Zotit Vranovci, në lidhe me limitet buxhetore të drejtorisë së tij, nuk e shfaqsojnë atë dhe shefin e tij. Ato vetëm se na rikujtojnë tradhtinë e Zotit Sfarça ndaj fermerëve Ferizajas, të cilëve ju premtoi për krahje dhe buxhet me mbi 3 milion euro, e që në realitet me ardhmën e tij në pushtet, ai vetëm se sa e ulje të kurri buxhetin dhe e solën në 260 mijë euro për të gjithë fermerët Ferizajas, apo në përqindje vetëm 1% të buxhetit të përgjithshëm të komunës sonë. Shabani tregon edhe një alternativë se si lëvizja vetëvendosje do të ndanë të buxhetin për fushën e bujqësisë. Si alternativë e jona, sigurisht, do të ishte që të rriti këj buxhet, të rriti shumë fesh, të sillej aty dikun mbi 3 milion, sepse ekzistojnë mundësit dhe në bost aty në mundësive kishte premtuar dhe Zotri Sorçë, po qaj nuk i përmbush asë njëherë premtimet e ti. Ne do e shumë fishonim këtë buxhet, do e bënim 3 milion dhe do të mundoheshim që së paku fermerve të jasigurojmë tregu, ashtu si që dhe ata e kërkojmë në vazhdimësi. Jo që kjo nuk është një ndihmë për fermerët, absolutisht, por se nuk jam ndryshon gjatë dhe ato që ka fermerët ka nevoj, tani për tani, ka nevoj për depo dhe për një treg të sigur të prodhimit të tyre, për një çmim stabil e jo për herbicidet të vlerave qesharake të 40. Veç kësaj, zyrtarë të këtij subjekti opozitar kritikuan drejtorinë komunale të bujqësisë për, siç thanë, shkatrim të pyjeve që po përcillet me skandale korruptive, shpërndarje të lopëve me çmime dyfish më të larta se vlera reale e tyre, menaxhim të dobët të procesit të vaksinimit të qenve, ankesat mishtoreve për marrje të mitos nga punëtorët e drejtorisë së bujqësisë e të tjerë. Të nderuar shikues, ishte kjo e tëra që kishim përgatitur për këtë edicion qendror informativ. Ne ju falenderojmë që na ndoqët dhe mirëmbrëmje.